Nuk jenë për munges dialog, për mos dialog, janë studentë. Dhe ne, ja, dhe ne po thejmë. Dhe ti i thua bravo, po, bravo, që nuk dialog, po. Se kryeministri nuk... E shiko, do të bëjë stra. Nuk i do t'i plëtsoj kërketa. Kërkesa tuja do t'ja bëjë stra. Kërkesa do t'i plëtsoj kërketa. Bejtja t'lu, dhe një gjë dhe studentë e Memet. Bejtja, bëjë gatë dhe atë surprizë në fundit. Një soj si atë dhe partijës punën. Se të rinia e onë thot e ka kuptuar armiku në brëndshëm. Pra ndaj, mos bëni kompromis me armiku në brëndshëm. Partia Demokratike, partia e hedhur në legalitet, që maskohet në përmjet idealistës dhe gjoja protestusë. A i ka mendim në vetë, po tishtë dhe ishen pëdësot. Bejte, unë... Për shumicën e pyetjeve nuk mora përgjigje, këtu nga portokalli po kthehet në qitro, unë pyetje s'bëm, do ja vetëm një këshillë. Urdo, jepja këshillën. Unë them që po nuk patëm falë, ti po të flemë me ti, të flemë... Jo, ti e ke autorizimin në flasht me ti gjithë jetën që kur ke bërat poezin që është një nga 10 perlat e poezisë shqipe tjetë. Bejte të futi një punë që bejte që bjesh. Pastaj, në emër të asaj poezie, ti mund të spekulosh me emin analisën. Bejte të futi një furë që të... Jo, ato, ajo është një nga 10 poezit më të bukura shqipe. E bëri, i doli, i doli, e bëri, s'ka në ci. Se mo, kjo kritik e trash, kjo që vlerësorën, kjo është poezia. Për mua, më qaj është kjo, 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 Dhe që është kjo me bejtës, lutë. Po që kritikë, ore, për ka mund si të gjohë që është kjo me bejtës. Show men, gjitha po që është kjo. Po që është kjo. Për mua, ore, ka mund si të gjohë që është kjo me bejtës, lutë. Po që është kjo me bejtës, lutë. Po që është kjo me bejtës, lutë.